Cili, sipas Gjonit, kapitulli 3. Midis farisejnve ishte një njeri me emrin Nikodem, një kreu i judenjve. Ky erdhi natën tek Jezusi dhe i tha: "Mësues, ne e dim se ti je një mësues i ardhur nga Perëndia, sepse askush nuk mund të bëj shenja që ti bën, në qoftë se Perëndia nuk do të ishte me të." Jezusi u përgjigj dhe i tha: në të vërtet po të them që nëse një nuk ka rilindur, nuk mund ta shoh mbretërinë e Perëndisë." Nikodemi i tha: "Po si mund të lind njeriu kur është plak? A mund të hyj ai për së dyti në barkun e nënës së vet dhe të lind?" Jezusi ju përgjigj: në të vërtet po të them se kush ka lindur nga uji dhe nga fryma, kush nuk ka lindur nga uji dhe nga fryma, nuk mund të hyj në mbretërinë e Perëndisë. Çka lindur nga mishi është mish, por çka lindur nga fryma është frymë. Mos u mrekullo që të thash duhet të lindni përsëri. Era frym ku të doj dhe e tia dhe gjon zërin, por ti nuk e di nga vjenc as se ku shko. Kështu është edhe çdo njeri që ka lindur nga fryma." Nikodemi duke u përgjigjur i tha: "Si mund të ndodhin këto gjëra?" Jezusi u përgjigj dhe i tha: "Ti je mësues i Izraelit dhe nuk i ditë ke këto gjëra? Në të vërtet po të them se ne flasim atë që dim dhe dëshmojmë atë që pam, por ju nuk e pranoni dëshmin ton. Në qoftë se ju fola për gjëra tokësore dhe ju nuk besoni, si do të më besonit nëse ju flas për gjëra qiellore? Askush nuk u ngjit në qiell përveç atij që zbriti nga qielli, pra biri të njeriu që është në qiell. Dhe ashtu si Mojsiu e ngriti lart gjarprin në shkretë të tirë, kështu duhet të ngrihet lart biri njeriu, që kushdo që beson në të mos humbas, por të ketë jetë të përjetshme. Sepse Perëndia e deshi aq botën, sa dha birin e tij të vetëm lindur, që kushdo që beson në të mos humbas, por të ketë jetë të përjetshme. Sepse Perëndia nuk e dërgoi birin e vet në botë që ta dënoi botën, por që bota të shpëtohet prej tij. Ai që beson në të nuk dënohet, por ai që nuk beson tashmë është dënuar, sepse nuk ka besuar në emrin e birit të vetëm lindur të Perëndisë. Tani gjykimi është ky: drita erdhi në botë dhe njerëzit deshën e rrësirën më tepër se dritën, sepse veprat e tyre ishin të mbrapshtma. Sepse kushdo që bën gjëra të mbrapshta e urren dritën dhe nuk vjen te drita, që të mos zbulohen veprat e tij. Por kush bën të vërtetën vjen te drita, që veprat e tij të zbulohen sepse u bën në Perëndin. Pas këtyre gjërave, Jezusi erdhi me dishepujt e vet në tokën e Judes dhe qëndroi aty bashkë me ta dhe pagzonte. Por edhe Gjoni pagzonte në Enon, afër Salimit, sepse aty kishte shumë ujë dhe njerëzit vinin dhe pagzoheshin, sepse Gjoni s'ishte hedhur akoma në burg. Atëherë lindi një diskutim ndërmjet dishepujve të Gjonit me judenjt rreth pastrimit. Kështu erdhën tek Gjoni dhe i thanë: "Mësues, ai që ishte me ty përtej Jordanit, me të cilin ti ke bërë dëshmi, ja, ai pagzonte të gjithë shkojnë tek ai." Gjoni u përgjigj dhe tha: "Njeriu nuk mund të marrë asgjë nëse nuk i është dhënë nga qielli. Ju vetëm jeni dëshmitar se thash: Unë nuk jam Krishti, por jam dërguar përpara ti. Ai që e ka nusen është dhëndri, por miku i dhëndrit që është i pranishëm dhe e dëgjon, gëzohet shumë për zërin e dhëndrit, prandaj ky gëzimimi u plotësua. Ai duhet të rritet dhe unë të zvoglohem. Ai që vjen nga lart është përmbi të gjithë. Ai që vjen nga dheu është nga dheu dhe flet për dheun. Ai që vjen nga qielli është përmbi të gjithë. Dhe ai dëshmon çfarë ka parë dhe dëgjuar, por askush nuk e pranon dëshminë e tij. Ai që e pranoi dëshminë e tij e vulosi se Perëndia është i vërtetë, sepse ai që Perëndia ka dërguar flet fjalët e Perëndisë, sepse Perëndia nuk e jep frymën e tij me masë. Ati e do birin dhe i ka dhënë në dorë çdo gjë. Kush beson në birin ka jetë të përjetshme. Kurse kush nuk i bindet birit nuk do të shojë jetë, por zemërimi i Perëndisë do të qëndrojë mbi ta."